Doing. Pecho doing, pecho. Përseriosa, kukës i njësë në shkodër, një kukës e porritët nga jalo një jafë. Është ndeshje shumë e rëndësishme. Jo për faktin sepse kukës i porritët, për faktin sepse luj me kukësin. Funde fundit edhe ka qenë një skuadër që i ka dhënë tonin futbolit gjatë viteve të fundit. Ne personalisht duhet shohim veten tonë ku jemi dhe çfarë objektive kemi për të shkuar më lart. Normal që Kuksi është riformuar përsëri listës në këtë periudhë të vizës lojtarëve. Lojtarët kanë treguar që lojtarët e Kuksit kanë treguar që kanë ditë më marr rezultate, qoftë lojtarët, qoftë stafi. Kështu që do të jetë një ndeshje dhe do të jetë një ndeshje shumë e rëndësishme, do të jetë një ndeshje e cila të gjitha ndeshjet unë i shoh me dhënien e përparësisë për të ardhmen e skuadrës. Kualifikimin në kup dhe një fitore nesër me kupsin duke si edhe pas ato humbjet, i humbjet të radhasit që paraqitën problemet. Kualifikimi në kupë, unë nuk merë më me kualifikimin, thjeshtë di që mas një muaj dhe të luj me Partizanin, por jemi të përqëndru shumë më tepër në gjendjen e skuadrës përsa i përket neshjes Kuksit. Pastaj do të shikojmë neshje me Tiranën. Ne kemi ditë edhe neshjet e tjera, kemi pas dhe neshjet e tjera të kaluar me humbje. Pra oscilacionet që themi ne të gjithë. Kemi ditë se si duhet me i rikuperu këto oscilacione. Dhe mu lojtarët më kanë dhënë besim të plot me për vazhdimësinë. Kështu që nuk e maj menin shumë ke dy humjet, për maj menin më të epër se qëfar do bëjmë nesë. Êshtë një ndeshje komplet ndryshë. Profesor Vlaznir, skuadrës i ka përmulluar më shumë pikë në ndeshjen në shtëpi, pasi që do të luaj të ndeshje rrallëzi. Êshtë diçka pozitive për të nërëtuar sërin e rezultatet pozitives? Ju po flisni për gurmullim pikës, por unë të shikoj nuk shof dy neshje radhës i mrena në shpi, po shof vetëm një neshje. Mas neshjes me Kuksin të flasim për neshjen tjetër që më duke të luj me Tiranën. Ka rejnë pozitiv në rrëtimit të lëtarët të dëmëtumër, apo vazhdojnë të jenë endë pa mundur? Ju i dini shumë mirë problemet që ne kemi pas gjatë kësaj periudhe dhe problemet që kemi pas për para kësaj periudhe dhe si kemi ekulibru këtë gjana. Dhe këtë gjana janë ekulibru në bas të koreksit, në bas të gatishmërisë që kanë pas lojtarët të cilët kanë qenë gjendje për të lojtë. Kështu që ne përsëri kemi dy lojtarë jashtë, kemi një boshnjak i cili për mendimin tim është në dyshim për gjendjen e ti, është stërvit, por për sëri që një lojtar të stërvitet dhe të vi në gjendjen e lojtarve tjerë që kanë qenë loj do shumë, kemi dhe një Latif i cili është stërvit pa probleme gjatë kësaj periode. Do të shohim si do të veprojmë nesër. Por baza e skuadrës janë komplet lojtarët të cilët më janë përgjigjë gjatë kësaj periudhe përsa i përket neshjeve. Qoftë neshjeve që kemi humbë, se normalisht, qoftë neshjeve që kemi fitu. Je dhe favorizuar Vllaznia, do të thënë se Kuksi është 9-8 në këtë ndeshje? Jo, s'pak, nuk ka favorizim. Kampionati shqiptar nuk ka favorizim. Unë nuk e shof, unë favorizim e shof impenjimin që do të ketë skuadra për të maru punë neshën e nesmë, për të fitu neshën e nesmë. Edhe mas neshës, dë nëzirim gjithë konkluziona.
Profesor, nuk në orë 19, temperaturët janë paksa dursa, para që të ndoshta pak problem? Është një problem të cilin dhe unë personalisht nuk më pëlqen me lut në temperatura kaq të ulta, por nuk kemi ç'i bëjmë për të pas një shikueshmëri sa më të madhe nga tifozët. U paarsyeshme bëhet ky orar ndeshje, kështu që unë dhe lojtarët duhet të përgjigjemi këtij orari për të luajtur, kështu që nuk ka justifikime këtë drejtim. Edhe ne luajmë në orën 19, edhe Kuksi do luajë në orën 19, isoj me ne. Vetëm se Kuksi ka një avantazh që ka 24 orë më tepër për rikuperim, është rikuperuar 24 orë më tepër se sa ne për këtë ndeshje. Nuk e fillova. Normalisht që po, por është dhe pjesa ku kombëtarët thret është diçka që arrihet, diçka një arritje shumë e mirë. Shpresoj që të vazhdoj të jem dhe për vllaznin tim në këtë formë të jap më të mirë. Normalisht që po, është dhe mëllon që kam mëllon më të mirën edhe shpesë që mëllon edhe shumë më shumë. Për pos rëpatit në bradjës e keni sigur një dur shkake po shenon, ka shme edhe për vëzdim. Mund kemë dhe një surprizë së lezë e vëkuqin? Dija bukur është, por në është ta ma mirë dhe e që fitore o vëznisë me këna është ta në tifozët edhe me vazhdu e të rinë e vëznisë. Golet në është të po vinë, për prapë më rëndësishme është fitore. Si e shikojnë kundërshtarit? Ka një rritje të ndukshme në ja përbundit me trenerin Halasin në Tyrë? Në Shqipëni nuk është se do të me thonë jo është ekipi dopi, jo sepse nuk po dje se ekipi fundit po fiton me ekipin e vendit parë, kështu që nuk do të me marrë asë një ekip letë, do të me lanë matë mirën edhe do të më shtrengu shumë më shumë. Si e situatë në levarë një mërë, jeste i bëthinja, ka shumë diskutime, disa golat që më kishe në munduar, E vërtet, janë disa gabime që nuk na falem në asë njenit, por në është janë disa që gurishta është pozicionuar në është munges e lojtarve, por shpresoj që mos banë ma të gabime. Do vazhdoj Vllaznia të jetë skuadra e formë në fushën e saj? Besoj se po, fushën e saj dhe jashtë saj. Do japin ma të mirë, në atë besoj që do jetë një ekip shumë e fortë. Vllaznia në dy fronte, kupë dhe kampionat, do të finojë të dyja trofe? Besoj se i ka mundësi, ka lojtarë, e ka ekipin që mund të pretendoj. Përëndoj. Mirësë.